Ish-ministri i Mbrojtjes Fatmir Mediu ka reaguar publikisht për procesin gjyqësor që po zhvillohet ndaj tij, duke cilësuar atë një proces me prapavi politike. Në një konferencë për mediat, Mediu deklaroi se çështja për cilën po përballet me drejtësi nuk lidhet drejt për drejt me tragjedinë e Gërdecit, por me akuzën për shpërdorim detyre. Fatkeqësisht procesi ndaj meje është vetëm një sajesë politike e cila përpiqet luajë me tragjedinë. Kanë marrë vendim në këtë proces gjyqësor se akuza ndaj meje nuk ka asnjë lidhje me shpërtimin Gërdec dhe pasojat e tij. Akuza për shpërdorim detyre, me cilën po gjykojmë, ka të bëjë vetëm dhe thjesht me çështje teknike ushtarake, të klasifikimit kalibrave, transportit municioneve, çështje sigurie dhe as pak me detyrat dhe funksionet e ministrit mbrojtjes. Mediu theksoi gjithashtu se sipas mbrojtjes ligjore, procesi gjyqësor ka probleme serioze procedurale. Avokatët e tij kanë ngritur shqetësimin për përbërjen e trupës gjykuese, duke argumentuar se gjyqtarja që ka shqyrtuar çështjen në fazën paraprake është saktuar më pas edhe si gjyqtare e themelit, çka sipas tyre cënon pa anshmërinë e procesit. Kërkesa për përjashtimin e saj sipas mbrojtjes nuk është marrë në konsiderat. Një tjetër pretendim i ngritur nga mbrojtja lidhet me rihapjen e çështjes pa paraqitjen e provave të reja, edhe pse bëhet fjalë për një çështje që sipas tyre është gjykuar më parë dhe konsiderohet e parashkruar. Për këtë arsye, Mediu dhe avokatët e tij cilësojnë vijimin e procesit një padrejtësi dhe një formë presioni politik ndaj tij.